Mjeku vargtar i Enver Hoxhës dhe i familjes ti, i ngelur jetim që nuk i shkon mbrapa më askush, dhe që si që thash në mëngjes, ju jeni të gatshëm të tërhiqni ose të gënjeni këdo. Mjafton të bëhen 10-15 veta për bërë një protest. Ky ligj që u vendos nga kuvendi në mëngjesin e kësaj seance plenare është dhe po arri përsëris. Diferenca e madhe mes nesh dhe jush. Ne themi, na duhet të synojmë të shkojmë tek ai koeficient i vendeve të OECD-s, ku synojmë të garantojmë 3.5 mjek për 1.000 banor. Jemi ende larg në fakt edhe me vendet rajonit, ku është 2.6. Gënjeu pa pik turpi, si kurse e ka zakon për çështjen e pagave. Paga mesatare në Gjermani e një mjeku specialist është 126.000 euro në vit. Nuk e bëjmë dot një gjë të tillë në Shqipëri. Nuk e arrim dot që ne kemi një pag 126.000 euro në vit për një mjek specialist. Nuk e ka Hungaria atë gjë. Mjafton të shikoni raportet e OECD-s sa po e pash, por edhe si kur ta ketë, ai vend ka financat e veta, ne kemi financat tonë. Interesi kombëtar publik kush është? Është shëndeti dhe kujdesja për shëndetin e çdo qytetari të këtij vendi. Është kjo apo jo? Na duhet i garantojmë qoftë banorve të Viçidolit, qoftë banorve të Kostenjës, qoftë banorve të Konispolit, shëndet publik dhe kujdes për këtë shëndet. Prandaj duhet mjeku dhe duhet infermieri. Zotria thotë, unë do dalë në protest, sepse dua që me parat e taksa paguzve shqiptarë ne të prodhojmë mjek për Gjermaninë. Ne, pjesa këte e salës, themin, jo, na duhet prodhojmë mjek për Shqiprinë. Me parat e taksa paguzve shqiptarë, do prodhojmë mjek për Shqiprinë. Duke e konsideruar këtë profesion, edhe pse në njëri e ka trathuar me ko, të shqyqyrë që ka shpëtu mjekësia nga këto soj doktorësh, dhe të garantojmë interesin publik. Interesin publik është kjo. Dhe ne do të ta bëjmë, ky projekt ligj do të kthehet në ligj në datën 20 korrik, si pas asaj vendimarje që kemi bërë, dhe unë ende besoj, e shpresoj, që mes deputetëve të opozitës të ketë ende syresh prej jush, që të mos bjeri prej e kësaj maskarade. Ka plot vënde të tjera që e kanë sankcionuar dhe këtë që po bëjmë ne. Ka eksperienca në gjashme. A, po, do zotrode të shkosh, do paguash, va thamë, e kemi përcaktuar, do paguash diferencën. Do paguash shërbimin publik. Sepse gjithë e dim që ka i diferencë shumë madhe mes se çfarë harxhohen nga aparatet publike për të përgatitur një student dhe për ta nxjerrë atë në fushën e nderuar të mjekësisë, krahasuar me shkencat tjera, qofshin këto sociale, ndoshta edhe inxhinierike është më lirë. Prandaj, një herë vetëm është rasti më i mirë që në këtë krahat sallës
Mos bini pre e një minimalisht keq informimi, maksimalisht një budallëku, që t'i shkoni nga mbrapa disa zërave këtu, të cilët ton po shkelet. Kush po shkelet? Kushtetuta jo. Nuk po shkelet kushtetuta, sepse ky projekt ligj është tërsisht në respekt të nenit 57 kushtetutës të Republikës Shqipërisë. Ku sankcionohet e drejta për arsim, si e drejt universale kushtetuese, nuk e cënon fare thelbin e kësaj drejtë kushtetuese, duke qenë se çdo student ka të drejtën e zgjedhjes. Do zgjedhësh, bëhesh mjek, do bëhesh mjek për Shqipërinë, jo për Gjermaninë. A, do të bëhesh për Gjermaninë, shko bëhesh shkollën në Gjermani. Shko bëhesh shkollën në Gjermani. Po bëre në Shqipëri, do t'i shërbesh qytetarëve shqiptar, do i shërbesh nënës tënde, babait tënd, gjyshit tënd, gjyshes tënde, 5 vjet. Ky zboristi, tha, o, dha, këta, dha, do këthejnë dhe zborat. Po, ka shumë vënde që po e bëjnë të diskutim. Ka shumë vënde që po e bëjnë të diskutim. Ne jemi vënd antari NATO-s dhe nuk po e bëjmë të diskutim. Që mund tjetë, mund të vi nevoja, se këta bashkëpunëtorët e Vladimir Putinit i din më mirë, këta që marrin parat nga Putini, pastaj hetojnë kryetarin para ardhës dhe nuk publikojnë gjetjet e raportit hetimit. Pa tjetër mi shoqe, ti jem regull, ti jem tren, ti vallaj unë ty sta qaj halin se ti zero e ke. Kështu që në këtë këndvështrim, unë mendoj që ky diskutim këtu është pa vend, shpresoj e besoj që deri në datën 20, kur në njëri për jush rastësisht të shkoj në zonë e vetë elektorale, rastësisht, t'i biri rruga, dhe të shkonit flisni me njerëzit dhe t'i pyesni, doni prodhojmë doktor për Shqiprin, apo doktor për Gjermani. Merë një pytim. Nuk e konkurojmë dot. Pastaj, populizma si ky që hajde t'i bëjmë rrogat e mjekve në Shqipëri, sa rrogat e Gjermanis, pastaj kjo është një njeri që nuk ka asnjë shans të vinë pushtet. Ky që sa foli, shanset e këtij që të vinë pushtet është situatën. Po 0.001. Dhe ky është i gatshëm të propozojë dhe gjëra që s'bëhen. Ka bërë gjithë jetën e vet njëtën gjë. Po ne t'ja bëjmë pagat mjekëve në Shqipëri 146.000 euro në vit. E kemi të pamund. E kemi tërsisht pamund. Ama, që ne na duhet të bëjmë politika si kjo që është e mirë së ardhur, që ne të prodhojmë mjek për çdo cep të territorit dhe mos harroni që e kemi në fakt një politik në zbatim, mjek për Shqipërinë, ku i kemi dhënë mundësinë që një mjeku që shkon në qargun e Dibrës, që shkon në qargun e Kuksit, ne t'i japim një pak 3 herë më të lartë se sa një pak që të një mjeku specialist apo të një mjeku familje në një zonë që është me infrastrukturë dhe akses infrastrukture më të thjeshtë ose më të aksesueshme. Prandaj, zonja kryetare kuvendit e harxhova këtë kohë në fakt jo për t'i kthyer përgjigje një rrug humburi, por t'i kthyer një përgjigje mendjes së prishur të gjithë kujt që synon që çdo lloj pakënaqësie për një politikë caktuar publike ta shëndrojë në një burim të njerëzve që duan të protestojnë. Pastaj e drejta për të protestuar është një, e drejta për të vendosur është e jona, natyrshëm e shumicës këtij vendi që është zgjedhur për të shërbyer shumicën
Dhe siç na e siç e pat në zgjedhjet e 14 majit, të njëjtën përgjigje do të merrni, po ndoshta edhe më thellë se kaq, në prill apo në maj të 2025-s. Faleminderit.